Koreografia që ja kujtoi fëmijërinë e vështirë Victor Osimhenit, tani i rikthyer në hero të Galatasaray. Sulmuesi i njohur nigerian, një prej më të mirëve në botë, ishte asistues te goli fitores së sotme të Galatasaray ndaj Liverpool. Para ndeshjes, tifozët e Galatasaray kishin krijuar një koreografi të bukur për nigerianin. Në të, Osimhen bonte në krah vajzën e tij dhe përdore vetveten si i vogël, ndërsa në sfond shihej një foto e nënës së tij. Këtu pikërisht nis historia. Kur Victor ishte vetëm 3 vjeç, nëna e tij ndron jetë. Ai kaloi një fëmijëri të vështirë dhe futbolli ishte shpëtimi i tij. Këto janë faqet e para të librit të tij. Nuk janë të bardha, nuk ka drita stadiumi dhe topa futbolli. Më i vogël nga 7 fëmijët e familjes, pjesën më të madhe të fëmijërisë e kaloi duke punuar. Victor dilte në trafik si fëmijë dhe shiste ujë nga makina në makinë për të ndihmuar familjen dhe për të paguar qiron e shtëpisë. Futbollin e nisi në ekipin e kishës, ku shkonte të lutej, ndërsa me emra si Drogba dhe Ibrahimovic u njoftuan nga gazetat që i shiste vllai i tij. Për përzgjedhjet në një klub futbolli, ai udhtoi 9 orë, pa para në xhepat e tij dhe pa shumë shpresa. Mes qindra fëmijësh, ai kishte vetëm 15 minuta kohë. Vrapoi pa ndalur dhe shënoi 2 gola. Jetën që ka sot, ai thot se fitoi pikërisht në atë çerekore kur u pranua në Ultimate Strikers Academy. Pastaj erdhi Evropa, Wolfsburg, Charleroi, Lille dhe Napoli. Te klubi italian shënoi pa ndalur, ndërsa tashmë sa vite është lojtari kryesor i Nigerisë. Victor luan te Galatasaray, ku është kthyer në një hero, jashtëzakonisht i dashur dhe bomber që po i bën luanët turq të ndrojnë edhe në Evropë.